Vërshimi i lumit vjos vazhdon të mbajnë në pushtetin e ujit shumë hektar tokë në fshatin Hoxhar të njësisë administrative Dërmenas. Shumë fermer të kësaj zone ankohen për Ora News se baktitë e tyre tashmë vuajnë mungesën e ushqimeve dhe në qoftë se do të vazhdohet kështu ato do të shkojnë drejt ngordjes. Kam 5 ditë manifestime. Fakisht os dani po aq ish racionin e thon. Po çfarë do bëj? Unë edhe baktika me hi kam çotë kimik, aty po bie bazë ushqimore që po jap. Po keni bler bazën ushqimore? Po po, kemi bler aty ku kam çon. Se aty ishuj, s'kishim më mendur ne. Keni marr vetëm një thes. Vetëm një thesime. Ata ndihmat që soli shteti, kush i soli, morën 7 thasime, me ato sa do shtyën. Sa do shtyën, do shtyën 7 thasime, ta hidh një i qikun atyre, a i shkoj 3 dit, 4 dit. Edhe ndihmat e ardhura nga Kosova, si pas fermerve, janë shpërndarë në mënyrë selektive. Kjo është hera e dytë që banorët e kësaj zone përmbyten nga dalja nga shtrati i lumit vjose, tashmë nuk kanë më shpresë se do të ndihmohen. Jam një përmbytur prej 6-7 ditësh, izoluar, si që shikoni pamjet, s'kam as një rrugë zgjidhje, s'kam aje për baktit, as njeri nuk më ka ndihmuar. Në pushteti këtu janë një grupa i dutësh që vodhën në 2015-ën, po vjedhin prap tani. Vjen puna më ka dhenë 50 kile grur, 2 kile, ashtu 2 thas me hime, me luftë madhe, me luftë madhe ta flasim hapur, sepse u morti vesh që po ndahesh për s'dyti apo për s'treti. Vetëm 2 ditë më parë, 10 kamion me bazë ushqimore për bagëtitë më rritën në njësinë administrative Dërmenas për banorët e tre fshatrave, Pojan, Hoxhar dhe Darzez, për 6500 krer bagëti të imta dhe 700 bagëti të trasha.